Si puna i Vrenozit. Se qa parashikon për Vrenozi? Parashikon Interin 3+ i morrin qafë tonë. Pse parashikon ndeshje për Vrenozi? Thet parashikimi i fatit thet nga doktor Vrenozi. Po shiko, mershin ati vesh për futboll si ishte atmosfera? Aty vetëm ishte Sabina që fliqim për... Po Sabina ka zëtar sportive? Po mershim vesh edhe Vrenozi që merr vesh po te koeficientet edhe kur s'di ishim i dark me te vend si më thon kushton kaç lekë i tha 3 piksa me koeficient 3 piksa koeficient. Kush 3 piksa? Ç'a ku? Jashtë. Fatura e tavolinës jashtë ku ishim po llogariti gjithë. Ç'neti me Vrenozi kaq shok, si të kam parë ato video që vetëm Vrenozi ç'a kanë gjithë. Po më shijon sepse është personazh i batuc i spontanitetit edhe është original. Unë kështu du. Pse tani, nuk ka lidhje më burr. Koça me Shkodrën historikisht kanë shumë. Këto tani kanë bërë edhe Krushi. Kanë bërë edhe patashi. Po pse të Tirana me Durrësin edhe po merren vesh se kanë humor, edhe Koçat kanë humor, ha. Është kimia më shumë. Po merren vesh edhe kimia, edhe futbolli, Është punë kimia, hahet muhabeti, pëlqen domethënë mënyra se si. Edhe në futboll kemi shumë mirë. Edhe në futboll. Po mirë, shoku jot me merr vesh nga futbolli? Po merr vesh po në bazë të parashikimeve që ka dhënë, domethënë është shumë saktë. Ja më. Pa. Po dje ishit ku ishit ti? Dje? Po. Ishim te E ke kështu, e ke me telefone me të gjitha? Vrenozina? Po, për qa? Se dija mundem ta shoh ta marrë. Do ndaj parashikim të saktë, do me zgjidh. Jo, nuk duam parashikime se unë nuk ka ashtu, po pyetje një se kush ndeshje janë, sa del kombëtare. Se ka një halë thami duhen dy fishu dalë. Po jo, Dinamo Vllaznin nesër, është Vllaznin. Ja tash ka Dinamo Vllaznin. Profesor. Po shumë mirë se unë jam live, jam në rubrikë sportive. Po futem Skype më mirë. Jam në rubrikë sportive me Altin Sulçen, Stine përshëndetje, është këngëtari Stine. Po. Ka nevojë njerëzit një rezultat për nesër sepse kanë shpenzime, do paguajnë drita dhe xhana. Ma thuj i rezultat. Jena këtu në studio live. Përshëndetje. Kthej nga kamera ta shikoj nga kamera. Na thuj ndeshje nesër në 3+. Çfarë ndeshje më buri dhe tani se i ke utuar gjithë tani. Po Dinamo Vllaznia si do të nesër? 1-1. Po 1-1 Dinamo, po tjetër Partizani. Fal. 1-1 për kë? Për Vllaznin. Ma le qik, ma le. Ilir, më thuj qik e se të nxirën me foto zërin e ke aty, ma e qik të mikrofoni. Ore, Skënderbeu tani do futet në abiznes superiore. Po ku diskutohet të punore, ne jemi Champions League për 2 vit. Champions League, Për 2 vit në Champions League, po. Bukur fare. Po këtë muqim, si se merë Silvinjo, qa mendimi ke, se më tha, Seno, unë nuk e dija, më fakt, ti e njif ke mirë futbolin, Seno më tha këtu, ja tha ti bitë direkt i lirit. Muqim, si se merë Silvinjo në komtare. Lista është bërë këtu edhe në Shkodër. Ore, muqim, si se merë kjo Silvinjo në komtare, me që shikon komtaren. Po, qarë, birë me marë mo. Jo, një që një bravo me në mo. E di kjo që jemi live apo ja? O profesor, doktor, jemi live më doktor? Live? Po jemi live do të sulqe më vla, fo. Po jo, më je në reklamat, Paleri. Po për kukën të jemi live. Po zure kokën ti me ti. Ilir, e ndje komtaren shqiptare? Si? Komtaren, e ndje komtaren. Po si se ndje kore, unë kam atur me dukën, më kam marrë duka në Francë, në Gjermani, në Turqie. Jo, nuk e dija këtë. Do dalim parazi me Poloninë, në shtesë e fitojmë ne, pasaj mundim Ukrajinën, edhe jemi në kampionatin botror. Okej, po këtë muqin, e ke parë këtë muqin që bën gola? Po, super, bravo. Po e mora telefon Silvinjo dhe më tha do ta marrë, sa pa mera. Kur e more? E mora. Mirë, hajde pra të presim studio të flasim më shumë, faleminderit shumë. Qa mendimi ke për Senon, si e njeh Senon futbollin? Seno është vlla im.
është vlla im, po nga që nxitoj ti them unë gomari im, po ja them në mënyrë pozitive dhe ai e pranon. Se ai më thot mua elefanti im. Jo, shreku. Të presim në studio, faleminderit shumë. Të kalosh mirë. Respekte.